Në vendin ku para 27 vjetësh ran Afrim Zhitia dhe Fahri Fazliu në kodër të diellit, do të ngritet një memorial. Këtë premtim e dha kryetari i komunës së Prishtinës Shpend Ahmeti. Sot me 2 nëntor tashmë vao 27 vjet, të rënies së tyre pikërisht në këtë lagje duke vepruar në ilegale dhe për shkak të përndjekjes së forcave policore serbe, kanë rënë këtu dhe gjithmonë është nder që t'jemi në gjendje të përkujtojmë dhe të përulemi para atyre që kanë menduar për neve shumë më herët se sa që mendojmë edhe ne për vetë. Unë ju thash edhe sot që presim tash në bashkëpunim me familjet që ndoshta të bëjmë edhe një memorial të vogël pikërisht në këtë vend, që të kemi edhe një vend që të edhe gjeneratat e reja të dinë edhe për dëshmorët tonë dhe për ata që dhanë jetën për ne të jetojmë në liri. Afrim Zhitia dhe Fahri Fazliu janë nismëtarët e rezistencës armatosur kundër ushtrisë dhe policisë serbe në Kosovë, theksoi presidenti Hashim Thaçi. Janë dhe paraqesin vlerat emblematike të lirisë dhe çlirimit e pavarësisë Kosovës, prandaj sot këtu shteti Kosovës i nderon me pietetin më të lartë, i nderon kombi shqiptar, sakrifica, lufta dhe përpjekjet e tyre ishin stimulim dhe mesazh i bashkimit gjithë qytetarëve për liri dhe pavarësi. Më herët, kryetari i kuvendit Kadri Veseli bëri homazhe, tha se Afrim Zhitia dhe Fahri Fazliu luftuan pa kompromis, deri në sakrificën e skajshme për të shliruar adheun dhe për të krijuar një Kosovë të lirë dhe demokratike. Ndërsa në shënimin e përvjetorëve të rënjes së dy dëshmorëve në Lugë dhe Laush të Podojevës, u tha se Afrim Zhitia e Fahri Fazliu gjatë gjithë jetës së tyre kanë punuar për bashkimin e trojeve shqiptare. Prandaj përballë situatave që po kalon Republika e Kosovës dhe kombi shqiptar, bëj thirrje edhe këtu, siç do të bën të thirrje edhe Afrim Zhitia, edhe gjithë herojtë dhe dëshmorët tonë, që të jemi bashkë, të jemi unik sa i përket çështjes së Kosovës. Emri i dëshmorit Fahri Fazliu është përtrirë një vit e 3 muaj pas rënjes. Në familjen Fazliu tashmë është Fahriu i ri, i cili tha se emrin e gjagjajit të tij dëshmor e mban me krenari. Statusi dëshmorëve kësaj gjenerate hala nuk vjen nga institucionet e Kosovës dhe kërkojmë që t'ju njihet statusi kësaj gjenerate si Fahriu, Afrimit dhe shumë dëshmorëve tjerë dhe ju them lavdit gjithë dëshmorëve të kombit. Afrim Zhitia dhe Fahri Fazliu janë vrarë me 2 nëntor të vitit 1989 në një betejë pa barabartë me policinë serbe në një bodrum të një banese në lagjën Bregu i Diellit në Prishtinë.